Edhe qekjo u kry. M'u realizu qeky plan, duhet me konë goditje të forta dhe të shpejta. Po, çka më e rëndësishmja, duhet me konë edhe të forta. Nuk është problem kjo, veç kallxo çka duhet me bo. Telefonat m'i bjen sonte. A kerret edhe motorët i shpërndan tre pika nëpër qytet. Në secilën pikë, një motor, një kerr. Qy qy? Qysh po me të rre, a je mirë ti? Ali, mos mendo bre se nuk është si përpara këtu. Ky ja është i smut, ja budall. Po ka dalë se ka borxh me mua, alo. Kështu trim, unë s'kam qare pa thonë edhe diçka. Veç mos më apet me hajgare. Jo, jo, nuk është hajgare, po është shumë e vërtetë. Jo, jo! Jo, jo! Valla, sho, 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 do një rënë Alin që mo, Alia ku, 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 nuk ik pej qytyt. Po ajo çka nuk po sheh mbrapa djalit, është më interesant. Aty është qika jote, nëse don me marrë të dy gjallë, nesër në mëngjes i bën gati 50.000 euro. Po, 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 më Jo, jo, la, son të dhim ty. Pse ngacmon djalin, nëse shef se është i smut. O, djali, mami, që të paskan mu ashtu. Mos u prek, po më shumë nëpër mjeglla ishe tu ecë ti. E këtu e kishe një problem shumë të madh. Ngom, kjo figura jeme, a s'po duket që s'ka kalu kamosa? Nuk e di ka ke kalu ti, po nëpër rrugët e mija nuk po më doket që të kam pa. Alo, Bes? Je mashtru, keq, o s'ken, se më s'pari na, atë njeri që e marrim, ne i vendosim përgjues. Kështu që, dim çdo gjo për ty, o s'ken. Po, sonte më vjen një incizim, ma i fortë se ai që e keni. Kështu Lul, për sonte ia dhamë besën Alisë nuk po e ngucim. Ama nesër, me mëngjes herët kena me shku me marrë me zor. Shkojmë bashkë e marrim. Jo Lul, unë herët nuk muj me ardhë. E kam një takim e s'kam qare po shkoj. Bes, çka është pyetje tregom shpejt. Gjel, e kam një problem shumë të madh. Çka? Hajde fol mo, çka? O Zot, më fal, boma hallall se krejt këto rrena për fëmijët mi jam tu i bo. Hajde ke majt, se qaty nalt e kum shef. Pa, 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 ça kish aty. Po e kem shef o s'kend? O, ma nalt, se s'guxojsha me marrë te shpia, se çdo punë jam tu më përcjellë. Ale, nisë të se unë tash po vi. Hajde. Që të lyp në komunë. Nëse do me marrë, unë i gati 50.000 euro. Skend! Hajde bukuroshe. Qa i dhe zërë bre trim? Më tash me mshel syrin para kohës. Prit, ka dalë një të shoh. Hajde të përqafe, njerë masanej folim për qatë dush. Por çikën tonë është tu e majtë kidnapume dhe po e shfrytëzon për gjona të pista. Nëse don me pshtu, çikën bjeri 50.000 euro. Hmm, e gjeta. Veç kallzom, ku me ta pru edhe në sa ora. Hmm. Te rruga pas fakultetit. A për orë s'është problem. Për qa bre po më thirr? Ti a pe din që s'po dua zonin më tani. Që ky duhet me konë Kenoni, po duka m'ja kryp sistemin këtij pa. Dim! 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 O fëmijët e mamit, o shpirtat e mi, o loçkat e mia, çka ju paskan bo kështu? Hajde, hajde yll, hajde more yll, hajde dil, o yll, dil, o yll, buri, dil.